Dorej pastaj nga Rusia, si një farë trampoline për të zhvendosur. Me të stabilizu Balkanin. Ok, dy gjëra. Një pyetje teorike në fillim, mënyra se si kësaj gare për armatim që e quajta në fillim, një Rafal kushton pak a shumë 50 milion euro në avion, një eskadrill prej 12 avionave është pak a shumë 600 milion euro, plus teknika tjetër, një eskadrill është 1 miliard euro për kushtim financiar për një shtetë. Të cilin nuk e kemi ndërmend të abojmë. Mënyra se si na jemi përgjigjë kësaj është me fund për siguri, ku mund të kontribuojnë qytetarët e Kosovës, a duket mënyra duhun, a duket efektive, apo është mjet politik më shumë? Është mënyrë e mirë me majtë opinionin në atë farë gjendje gatishmëri e kështu teorike, që na jemi të përgatit për një diçka, derisa shtetet e rajonit kanë kapacitete financiare dhe ushtarake me përgatit venin qofë më mbrojt, qofë më përgatit edhe me sulmu vendet të tjerat, pavarësisht politikave që kanë, na me kapacitetet që kemë, edhe ato politike është mirë, qysh po mahët kjo, qysh po bret kjo heshtja sociale, ose kjo paknaqësia sociale, por ato një farforme me fjalë, njëjtë është ka vepruar edhe me çështjet e ushtrisë. E kam thonë edhe më herët që ushtria nuk mahët me ndima, dhe të ajo çfarë do forme qofshin ato, sa do të mdhaja qofshin ato, prej ka do që vinë prej vullnetit maksimal, prej shpirtit të atyre njerëzve me ardhë, në fundin për siguri janë ndima. Nuk janë funde shtetërore të cilat mund të planifikohen strategjikisht për qëllimet të caktuara ushtarake. Themi ushtarake në këtë rast, për shkak se përshkojmë për çështjen e sigurisë të Kosovës. Pra, qeveria jonë edhe kuvendi duhet më ullë shumë seriosisht, edhe me rritë shiku mundësin e krimi këti fondi prej kuvendit të Kosovës, edhe me financu ma shumë në fond, jo me lanë në mëshirë të qytetarve, në njerëzve të cilët e lashtë të kanë nevojë. Qytetarët? Qytetarët gjithëherë do të me kontribu. Ma djetë do të kanë kontribu edhe me trupat e tyre në kohën kur ka qenë e nevojshme. Do të ata gjithëherë kanë vullnetin me kontribu për venin e vetë, po jo me bo barë një ushtri për qytetarët të cilët e lashtë të paguin direkt në bugjetin e Kosovës, edhe janë të gatshëm që një pjesë e konsiderushme edhe ma shumë se sa që kanë dhonë këto prej pakave të tëne, me shku prej bugjetit. Pra, kjo qështje do të më regullu një herë e mirë që mos me med veç fjallë qështja ushtërisë, po më regullu shumë... Jo, nëse janë miliona të mbledhuna, së është veç fjallë, ato duhet më kanarizu një kapasaj. Për shak se i kemi këtë vit, mund t'i kemi 10 milion, 20 milion, edhe 100 milion, po qka vitin tjetër. Pra, po vlasin për një bugjet të kanalizun edhe një form të regullu në shtetresht që nështë nuk mund t'i afrohemi këtë në 1 miliardave, po të shkojmë të 500 milionëshit. Oke, në gjykimin prej gazetorin, nga komunikimit që e kemi me njerëz, a është kërcënim ma i madhë prezenca e do migave edhe prezenca potenciale e rafalave në baza aerore të Serbisë, apo inflacioni, papunësia, shtrejtia, mungesa rrymës, etjere. Nëse shumë këtë pjesën sociale, mendoj se do të ndrej kohje të emisionit. Jo, se thjeshtë qka e konzeron kërcënim ma të malë, se dhe ajo të cënon sigurin e njërit. Nuk mund është me detyrimisht me ndo kërcënim më i madhë kjo apo aj, sepse ka në një moment të caktuar ku mund të jetë diçka kërcënim më i madhë, ndërsa që mund të shvlerësohet në një moment tjetë, nëse kemi një problem.